Zbardhen detaje të reja. A kishte njëri tjetër në dhomë në momentin kur i ri u ra nga dritarja e Rognerit? Zbardhen detaje të reja nga hetimet për vdekjen aksidentale të Aydin Mustafit, 28 vjeç, në hotelin Rogner në Tiranë. Mësohet se viktima ka dalë në balkon për të bërë foto, pa ditur për gjendjen e kangjellave të balkonit. 28 vjeçari mësohet se është mbështetur dhe duke qenë se kangjellat kanë qenë të amortizuara, ai ka rënë duke gjetur vdekjen e menjëhershme. Ndërkohë policia ka hequr nga pista vrasjen, pasi në dhomën e viktimës nuk kanë hyrë persona të tjerë. Hotel Rogner i pozicionuar në zemër të Tiranës pas ditën e sotme është ndërruar në një skenë krimi. Për shkak të neglizhencës dhe papërgjegjshmërisë së këtij hoteli, një 28 vjeçar ka humbur jetën në mënyrë tragjike. Saktësisht sot në orën 14:30 ka ndodhur një tragjedi ku një iri zviceran me origjinë shqiptare nga Kumanova ka rënë nga taraca e katit të 5 për shkak të kangjellave, sepse kangjellat e balkonit ishin të prishura të ndryshura, njofton korrespondenti i gazetës zvicerane.